Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se sot do çojë në presidencë sërish për dekretim emrin e Sandër Dheshajt në postin e ministrit të brendshëm. Letra do t'i dërgohet metës për dekretim, do t'jetë i shoqëruar me një relacion shterrues për Sandër Dheshajn. Ku beson që pas 7 ditësh, presidenti Meta do të bindet për dekretimin e Sandër Dheshit si ministër i brendshëm, sepse nuk ka asnjë agjend personale dhe nuk ka asnjë motiv që ta refuzojë dekretin. Letra e presidentit nuk ka pasur asnjë referencë kushtetuese, por vetëm ka deklaruar se nuk ka bindjen për Sandër Dheshin. Rama paralajmëroi se refuzimin e Metës për Sandër Dheshajn do ta depozitojë të hënën në gjykatë kushtetuese. Dhe përgjigje do të jepet kur të krijohet ky institucion në mënyrë që mos krijohen në precedent. Ndër të tjera, Rama shtoi se deri të shtunën kur bëri këtë ekstravagancë kushtetuese, Meta ka qenë një president korrekt. Nuk e kemi votuar që të jetë një kukull e Partisë Socialiste, tha kryeministri, duke folur rreth takimit me Metën. Rama tha se nuk ka pasur asnjë diskutim tjetër veç çështjes së mosdekretimit të Dheshit. Në 90 minuta bisedë, presidenti nuk ka hapur asnjë bisedë tjetër me mua, tha Rama.